Për hapje e koronavirusit të ndë nuk kanë dikuar në lëvizje në udhëtarëve nga ajeri e deti mes Shqipëris dhe Italis, Daniele Sociarelli është një prej italianëve të shumë që kanë bëritur në vendin ton ditët e fundit, ndërsa nga shkodra tregon regon për jetimin e masave në të dy vendet. Jo sono partito da Milano Malpensa ieri mattina alle 9. Në aeroportin e Malpensës nuk ka pasur asnjë kontroll, ndërsa këtu në Tiranë po. Përpara se të më kontrollonin pasaportën, ishte një task force me termometër që bëmati vetëm temperaturën, 36.6 ishte. Por jo, nuk më bën asnjë pyetje as mua dhe as i 130 pasagjerëve të cilët ishin në të njëjtë linjë me mua. Nuk jam një mjek dhe nuk di cila është formula e durë, por kjo e matjes së temperaturës më duket si përfaqësore. Ditët e para pas konfirmimit të virusit, shumë italian kaluan në panik Pamjet e brazje së supermarketeve u bën virale ashtu si dhe duomoja bosh, teksa i rikthet kujtimit të atyre ditëve, so që Areli nuk kursen edhe notat e humorit me reagimin prej frikës. Kësta fa të impresionë në kam e jeri da kua. Në fundi avë pa më shpërtimin e njerëzve në supermarkete si kur di ishte fundi i botës. Një panik me sjerzve që mendojmë se nesër nuk do të ketë për produkte në supermarkete. Dhe kam boshatisur gjdoj gjë dhe në supermarkete të më dha. Rukët bosh më bënë edhe mua për nga këtu, kur pashë duamon pa njërz. Por, shtetë italianu, inteligente, po mer masa, që të mos ndodhë diçka më shumë. Kështu agjencitë të mëdha marketingu apo mode, bankat e të tjerë kanë krijuar smart working, që njerëzit mund të punojnë nga shtëpitë me një tablet apo kompjuter dhe të kryejnë këto shërbimet. Tregon se në Shqipërin ndryshe nga që po bëjnë shumë italiana, por Shqiptar nuk ka ardhur për t'ju aratisur virusit famkeq, madja ishton se nuk ka kufi që mund t'a pengoj këtë që pëndodhë. Allora, io non sono un medico. Io jo, nuk erdha këtu për të mbasur. Nuk, nuk ka ndonjë rregull që më pengon të lutoj, por më duke të egzageruar kjo e të mbasurit, sepse thell po shohim që kur një person është mirë, efektet e këtij virusi vr. nuk janë fatale. Unë do të kthehem të bremtën gjithmonë nëse gjërat shkojnë mirë dhe nuk kanë ndonjë ndryshim në lvizjet nga dy qeveritë. Nga njerëzit që ishin avion kishte edhe nga ata që po largoheshin. Të mbasur është por ku? Virusi është në ajër, nuk parandalonet me ndryshim kufish. Koronavirusi u ka marrë jetën 11 personave në Itali deri të mërkurën ndërsa mbi 320 persona rezultojnë të infektuar, Shqipëria ndërko ka përforcuar masat parandaluese në të gjitha pikat kufitare.